Vrasja 18 vjeçarit Aurelio Dervishi në shkollës të Tiranës ishte një ngjarje e rëndë që tronditi opinionin publik shqiptar. Disa persona që ndodheshin në një makinë kanë ndaluar një mjet ku qëndronte edhe 18 vjeçari Aurelio Dervishi dhe e kanë qelluar me thik duke e lënë të vdekur. I ftuar në emisionin me zemër të hapur, shoku i Aurelios ka shpjeguar edhe dinamikën e ngjarjes së rëndë që ndodhi në Shkoz. Kjo ngjarje na ka tronditur. Aurelio nuk ishte tip që donte të bënte sherre. Unë rria tek shtëpia e Aurelios. Pak para ngjarjes unë isha me të. I thash do iki në punë dhe ika. Pasi isha në punë, më mori një shok në celular dhe më tha se kanë goditur Aurelion me thik. Ne kishim shoqëri të madhe me njëri tjetrin. Dy makina e kanë doluar mjetin ku ndodhej Aurelio. Ai ka zbritur dhe ata e kanë qulluar. Më kanë thënë se mund të ketë qulluar një 15 vjeçar. Fillimisht janë kapur me duar e më pas njëri nga ata djemt ka nxjerr thikën dhe e ka qulluar. Në spital unë dhe shoku im arritëm të parët. Ne po prisnim çfarë do të thoshin mjekët. Atje na than se ka ndruar jetë, deklaroi shoku i Aurelios.